Përshëndetje shikues të televizionit 7, përshëndetje edhe juve Autollovera. Mirë se u rikthyet në emisionin Autowoman. Ky është emision që merret me botën e automobilizmit edhe në fokus i ka gjithmonë Autollovera, qysh ju thamone. Qëndroni me ne për me pa për këtë javë siç ka ju kena përgatit nga bota automobilizmit. E për të gjithë ju që jeni fansa të brendit Mercedes, në rubrikën Auto Show do të bëjmë një review të veturës Mercedes-Benz V-Class. Me prezantimin e Mercedes-Benz V-Class në vitin 2014, u pa një qasje re nga kjo markë në dizajnin e veturave të segmentit MPV apo Multi-Purpose Vehicle. Ky koncept, i cili u prezantua atëherë, doli të jetë një sukses i madh për kompaninë, pasi që nga lansimi i tij në vitin 2014 janë shitur rreth 209.000 njësi, ku viti 2018 shënoi rekord me 64.000 njësi të shitura. Tani ky model i suksesshëm do të rifreskohet me facelift. Dizajnerët e V-klasës në Stuttgart kanë përdorur një sër masash duke synuar për t'i dhënë MPV një pamje të re që ndjek dizajnin e veturave aktuale për pasagjerë të Mercedes-Benz. Klasa e re V ka një pamje më të gjerë dhe një prani edhe më të fortë vizuale fal pjesës së përparme. Kjo vjen me dizajnin e ri të mbrojtësës së përparme me vrimat për hyrjen e ajrit dhe një strukturë të re diamanti në grillin e radiatorit. Ylli i cili është simboli Mercedes-Benz është pozicionuar në qendër të grillës së radiatorit dhe i rrethuar me argjend. Linjat e personalizuara, avantgard dhe ekskluziv do të vazhdojnë të ekzistojnë, ndërsa linja AMG do të bëhet vizualisht më e fuqishme. Përmban një grill të ri radiatori diamanti me krom duke sjell kështu një paraqitje më sportive. Ngjyra të reja, si ajo ngjyrë hiri, i shtohet kombinimit të nuancave të ngjyrës së bardhëve të zezë. Po ashtu, si ngjyrë opcionale, tani vjen edhe ngjyra e kaltët dhe e kuqe metalike, të cilat i japin një nivel tjetër emocional kësaj veture. 5 lloje të disqeve të aluminit me ngjyrë të zezë dhe hiri, me madhësi 17 dhe 18 inch, si dhe ato 19 inch në modelet e larta, do të jenë opcionale nga të cilat do të keni mundësi të zgjedhni. Në brendësi, gjithashtu dizajnerët kanë punuar shumë duke ndërthurur filozofinë e dizajnit të brendshëm të modeleve të tanishme të veturave për pasagjer të Mercedes-Benz në V-klasën e re. Brendësia e klasës V të re ndjek trendin e të qenit i thjesht dhe modern. Fal dizajnit të reduktuar, shoferët mund të orientohen shumë më thjesht tek paneli i instrumenteve. Tapiceria e re dhe ngjyra truffle me lëkurë napa bëjnë që vetura të duket moderne dhe elegante. Moderne dhe elegante mund të përdoren për të përshkruar elementet që përdoren në panelin e instrumenteve dhe në elementet ansore të dyerve. Si pjesë e ndryshimeve në modelin facelift, pasagjerëve në pjesën e pasme u ofrohet më shumë hapësirë dhe rehati. Rreshti i parë i ulseve, ashtu si në modelin S-klas, ato ofrojnë një funksion të plotë të lëvizjes, masazh mbrapa dhe klimatizim. Udhëtimi me V-klasën e re është i ngjashëm me udhëtimin në një anije luksoze apo fluturim në klas biznesi. Në linjen me facelift, Mercedes-Benz V-Class do të pajiset me motor të ri me naftë me 4 cilindra OM 654. Ky motor do të vinë në dy variante me fuqi të ndryshme. Në modelin V-250D me 190 kuaj fuqi dhe 440 Nm torque dhe varianti më i fuqishëm në modelin V-300D me 239 kuaj fuqi dhe 500 Nm torque.
Me këtë motor, për shpejtimin nga 0 në 100 km në orë e arrin brenda 7.9 sekundave dhe shpejtësi maksimale prej 220 km në orë. Për herë të parë, V-klasë si opcion do të mund të pajiset me transmision automatik 9G-tronic, i cili do të zëvendësoj atë 7G-tronic. Të gjitha variantet e motorve në V-klasë si standard janë të pajisura me tërheqje me rrotat e pasme, ndërsa si opcion vjen sistemi i tërheqjes me të gjitha rrotat aktive 4MATIC. V-klasë vjen shumë më e sigurt se modeli paraprak fal teknologjive të fundit të sigurisë instaluar në këtë model. Aty përfshihen shumë teknologji asistimi dhe të parandalimit të aksidenteve, si dhe ato të ndihmës gjatë humbjes së kontrollit si brake assist. Toyota RAV4 Generata e 5 vjen në Kosovë. Për më shumë detaje mundeni me ndjek në storje. Përshëndetje të gjithë juve, mirë se keni ardhur në Autotrade. Për vitin 2019, Autotrade ju sjell rrisin Generatën e 5 të Toyota RAV4. Kjo veturë u prezantua gjatë vitit 2018 dhe shitja filloi zyrtarisht në janar të 2019 dhe ne e sollëm në javën e kaluar për klientët tonë të cilët janë të interesuar për të. Pas publikimit të lajmit nëpër rrjetet sociale dhe informimit të publikut se Toyota RAV4 po vjen në Kosovë, interesimi për të është rritur shumë, pasi që një herët edhe Toyota RAV4 është pioner i klasës së tij SUV. Gjithashtu, javën e parë kemi dorëzu dy vetura dhe disa të tjera janë në porosi. Të gjithë ju që jeni të interesuar ta testoni RAV4 shineri, jeni të mirë se ardhur.
e në rubrikën VIP, personi i intervistuar është kjo personi që po më shikon këtu mrapa. Ku përveç që është një aktor shumë i mirë, tregon për eksperiencat e veta gjatë vozitjes, gjithashtu edhe në gara që ka marrë pjesë. Armand Morina. Mirë dita, sa është ora 1, për siguri. Po lidhemi fillimisht, apo? Fillimisht, po lidhemi. Mirë se erdhe zëtri Armandi në emisionin Autowoman. Autowoman, okej, shumë mirë. Po më pëlqen emni, për arsye se të gjithë populli joni dashur, mendon që femrat nuk janë të kujdesshme në trafik, por unë besoj që janë shumë të kujdesshme edhe më të durueshme në trafikun e egur që e kemi ne. Sa i gërmendon që është trafiku? Po, mund është me pa që tu dalë për parkingit, veç për vrejt e gërsina. Po me shumë ngosht, shto? Po, kjo është qyteti jonë. Është ngufat qyteti. Edhe në mungesë të sobrit të gjithë këmësurët, se agresivitetin që s'kan faj. Agresivitetin që e kanë të theksuar, apo qysh mi thonë, në ma shumë që thonë, me kanë shpirtin në fytë. Gjena shta e ki vrejtë, se jemi emisja që sa ko. Edhe të në kohë, në rrugë edhe në komunikacijat. Që të është kalën këtë liqenjë artificial në qytetin tonë. A ki bile kjerën që nuk të hen uje? Po qërë, kjerët unë... A ki kodrën e kodrës të qfarë grupe, është ku me ditë? Është pak maj nalë kjerë, është shumë i mirë për produksion, është për familjarë, unë kjerën e ndaj me motërën time, po në produksion, natyra punës është që... Gush me pas hapsirë, po... Që nuk i thojnë vëzis, po i ngasë. Kështu që heqë tash që dy mujë jëmë konë me kjerët produksionit, me një kjerët tjetër, edhe zakonisht njerëzit ku të punojnë në produksionet filmave, veç jo thëmë, duhet me ditë edhe helikopterit migra, edhe aeroplanit në rasë nevoje. Kështu që prej kombë dhe gjitha gjanave kjerët kryshta... Mëra dhe bicikl kuftë puna me vizitë, me vozitë. Bile edhe për emisioni kërë në dëgjumë aty, që thash për kom dëshirë me dalë me hecë edhe kom. Unë me përdori kjerin ma shumë, për arsye natyres punës. Sa ku gjatë ditës i kalion në veturë? Po, kryesisht, jam, s'muna me thona, diktit po është natyra punës që në dhynë kjerin me shmur shumë pjesë. Për shemëll, në gushtu i këshu lokacionet e gjirimit, ne imi konë rrëth-rrëth Kosovës edhe jam bukur shkatrusi i madhi kjerëve, se e përdori jo për me... Nuk jam shumë i dashën unë, për shumë zdo kjerë që e blejë mundet më kënë java pare, dy që lidhna pak me to, mandej, është njëti punës. Edhe runë, edhe kujdes, është me siguri. Faktikisht, vlau jam është shumë i kujdeshme në kjerë, a i kur e merë kjerën tam, bile më doge, mazhe, kur të ma këthen kjerën, doge të kjerë e rrje dhe i thomë Apollonit, Apollonia njësi kjerë, për lëpë marë ma shpesht e ti. A i është shumë i kujdeshme, une faktikisht lidhna me mjeshtrin, një besoja ti edhe pësë është edhe aja problemin veti puna me gjithë një mjeshtër nivellit profesional që garantën, për shumë, se unë jam laikë në aspekt teknikës në kjerë, i dhe që thëmë, qërë e komodhëtu në qëtë relacion, komodhëtu në vynë i mujdet, që ato. Që që tash, këtë muj vozita me automatik, se ke qashtu natyra punës, edhe gjatë gjërimeve ka njerë edhe kombi, që kjo është, në më thonë... Dë më thonë, këtë loje të veturave dhe kombive, dhe këtë këtë bjanë këtë një vozitë të bjanë, se është ashtu natyra, aj që është në industritë filmit në prodhim. Që kjo është, opa, që ajë policenoli që ato. Ka bërë një gjest, ajë të palakmuar në komunikacion. Tregojmë, që ka është përveç punës, a të pëlqejnë kjerët franqizit, pëse i kisë gjithë Citroena, që ka është arsua tjetër? Aksidentalisht, kjerën e parë, këm pasë, të më thonë, golf, profesori Begollin për të thonë, mas pare këm pas një kje kjerëz të vogël, me njerë mas luftës, bile një koma për të ndjedhë dhe një ndërë. Kje kjerëz për i vogël e kolë. Ma për të ndjedhë një ndërë, mas e për të ndjedhë, gjatëm një ndërë dhe ja bom. Gjurë tjetër, me sigurit. Kërnel kikëfori, ja bom si dyrë të oborit, me krën krëk, mas e kërnel kikëfori dhe ke qorë. Po thash, ma kanë vje dhe ku marë, mandelisha kjerën para banesës,
Mandej në mëngjes e gjesha ma mërshin. Ku që ka vyrë dera, kikireze, sa pa kikireza ka pasë në Prishtina të vakë? Bile kikirezin e pa ta marrë për profesorit e në verit, se në Pëlqekja dhe... Sa vetë a ki mujtë mishtin kërë? Po zakonisht në kikirez dhjet, edhe është i vogël i zanë 5 veta, po na jemi... Natyra jonë është artistat jenë çuditshëm, kanë njerë edhe ka 12 vetë mujtë me i. 12 veta? Po jo. A, kishtina janë 12 veta në kërë? Në smartin që e kun pas, në smartin që e kun pas, edhe smartin ju koni i motrësteme, i vonës, po në smart ka ndodhë që i mipë dhe 5 vetë, edhe pëse zë bënë, po ka njerë. Po unë jam shumë i kujdeshëm, jam frigacak e në komunikacion, se tu e ditë që vedijen e shoferave tonë. Nuk je vështë të i komunikacion. Oshtë edhe tjetre që nuk e dënë qështë është të e ngasë vetë të tërë. Dhimet situata në komunikacionin e Kosovës, se bëjshojnë gjithdo verë, në kena shumë raste tragjike, vdekje... E vërtet. Vdekje faktikisht super tragjike, që është... Shpresojmë që kanë marrë dhe... Shumë edhe në shumë e pjetën... Masa, po... Për ato dhe verës pak e sisha kritikë dhe ndaj policisë Kosovës, që masi mërë konotacion tjetër. Pikrishë se... Atë ditë kur nali policia, unë isha dhe i prokupunit me këto vdekjet, së është orgjënan me të vdekty mërënda një sezone verore, 14 njerëz, kryesisht antartë familjes me fmi, me këto dhe... Ose një familje komplet që shkja dhe i rastë. E ideja është që spaku në kësha kërku që verës, verës ishtë dhëtë në pas patrolla gjithka. Një dyfi shumë numre. Me qësë s'ka bedisim, atëherë, gjitho 10 metra, gjitho 20 metra, sepse nuk është më në pytje vetëm humbja jetës edhe dijen pasojat e një vdekje tragjike, që mund mi kështu familjes. Kështu që... Letë këthejhemi pak të përzgjedhja e brindit dë veturës, ta që ki pas kikirez, ki pas smart, ki pas grovë dësh edhe... Me gozën e kom fillu, më ndej një shokimi e patman një Renault, Safran, mase unë me Renault Meta, Renault-ja bile konvenoj kemë produksion së është në kategorinë e limuzinave, limo, edhe pësë është kerri i vogën, dhe më thonë me 5 ullë që mirë përka një bagasht madhë, shumë madhë. Qa po vjen një mëne që po denë për botën e veturave, informu, edhe pëse po munohë është mu bo shumë i thjerë që s'denë ka veturat veç... Të tregova që nuk jam unë pasionant me pas veturë të shtrajt, për mu veturat është... Veç i informu qenke. Më bjenë puna që Ivona më trajeme, ajo është e pasionë e mazveturave, ka një rrish shumë atë më dhoja, për ndryshë ka qenë edhe kampion i Kosovës në rally. Për një mra. Ivona ka marrë pjesë, tash është montazhere, me profesion, mirë për ka marrë pjesë, ka qenë edhe femna e parë mas luftës garuse në Kosovë. Një familje garuese. Për arsy se puna e jonë me rally nëse me... Me garat është që edhe unë si fmi, përshkak se agja jem, agja mazlam, a i ka qenë kryetari shoqatave të këtën e autoshkollave nivel të Kosovës, atër ka qenë nivel krajnor, edhe në ndërkoha i ka qenë edhe pjesë marës gati edhe themelusi këtën e rellive, të është i afektuar si fmi, shkanë mi pa agjën këto e to, edhe mandej filloj trendi i kartingave dhe unë vetë kom qenë pjesë marsë në karting në kampionat Jugoslavisi bjen klasa 8, viti par, viti 2 deri sa ndodhi që u prish sistemi arsimur edhe u prish faktikisht ja filloj mu prish Jugoslavia dhe më thonë në atë kohë ka qenë eksperiencë shumë e mirë për mu ma vonë që më ka vit në aktrem uthtimi, zë ja ka qenë si pjesë marje si me qenë në formula sepse edhe kategorit e kartingjeve jënë ti kur fillon me M60 dhe N60 nërë, kalon në kategorin e 120 nërë, për me kalon në kategorin e 3, 180 nërë, në këmë mëri dhe në 2, 120, mandej del në formula 3, 2-ni. Kjo ka qenë fillimi që shumë një mjëftu me ndjenjen e vozitës, që adrenalinën e kom, po normalisht që nuk e përdori edhe jam ma frigacak besoj. Unë besoj që kjeri në një shpejtësi të caktu me mandej mo nuk është në dorën tonë, kështu që... është në dorën e vetë. Bëj relacione shumë të lerëta me makinë. E tërgëm hishë nuk të këthejhet aj pasioni, nuk të merë nëherë malli për shpejtësi, masi që ki marë pjesë edhe ngara edhe e din qka është aj shpirti luftarak me hi ngara me dikarë. Merë malli, po zakonisht nuk e përdori në publikë.
Mm-hmm. Për shembull llogora kur shkoj shpesh në Shqipëri se kam miq shumë atje, ajo pjesa e lartë e rrugës ma jep ndjenjen me i prej kthesat. Me shumë kujdes veçantë, mandej unë më dhadhurus si udhtoj shumë natën. Mm-hmm. Ma shumë se i pritjeve të mëdha, po natën kam koncentrim bile. A duket edhe më sigurt diçysh natën me vozit? Unë jam i vetën më sigurt se kam më pak komunikacion. Edhe jo drita që i menaxhoj, e menaxhoj gjumin shumë mirë. Plus plus që më kam edhe për deformimin të shku me ansambël zakonisht në teatrin Dodona. Unë më kon ai shoferi më i kujdesshëm që edhe nëse grupa na kanë erë mas edhe mas shfaqjeve dehemi e bojmë atmosfera shumë mira. Unë jam ai gjithmonë që jam aware apo i vetë dishëm balancin, ata flejnë, po zakonisht e kom trashëguar dhe pi babit, se babi jam ka qenë, përveç që është edhe sportist, me profesion ka qenë, ka kry fakultetin e edukatës fizike në Sarajevë, mirë po të njëjtën kohë ka qenë edhe instruktori i vozitjes. Për një ma? Po, kretë familja jonë dhe faktikisht edhe autoshkolla parë, private në Kosovë. A pëshebre ku gjitha vre që kitë pëndishe për emisionin tam, ta mund komplet. Edhe kështu që edhe në momentin kër i na, kër kom fillu për me përgatit për patent shoferi, sistemi ti ka qenë që ti duesh me mësu këtë punë. Se ti kër e ki babë, dhe adje unë e kom kalaje, plus ka qenë shumë e vështirë para luftës me marë patent shoferi, pa një ori, nuk ka qenë kjo periudha tranzicionit që kemi tash që është, që s'duhet me qenë aqë komplikushme. E ti kër e ki marë? Unë e kom marë me njerë mas luftës, se para luftës kom hi, jam rëzune në provimin e parë, dhe më thonë gjithmonë babi insistojke që... Atë kujtot për shka e rëzu? Po, si kom bo pikt shumë, normalisht që në qatë periudhë në ashtë e më konë maj risë, kom e mësu shumë, me kategorinë A e kom pas, se me pjesmarin kartingje dhe... Po. Dhe na e njifshin si kategori dhe pa të mbo një test dvogel. Po, te pjesa e patentes, më ndej, bile i falenderona që edhe agja që ishë dhe me ndikim në autoskollë, haj, i ka pas ato principet përgjësi dhe edhe babi, se edhe ta kanë qenë edhe... Mësë më të një mu. Edhe kanë qenë edhe në sistem të edukimit. Mm-hmm. Përveç të patent shoferat, ata kanë qenë edhe në proces të edukimit në shkolla. Gjo që kriteriumet e të në, i kom të rashigua dhe une, bile për kriteriumeve klarta dhe... Po ku jemi një familje ku flitët punën, ata kanë qenë pedagog, ata me siguri kanë funë. Mësusat e parë dhe gjithmonë... Ti man ato si fmini, muhabetet e familjes ku folin për kriteriumet e në alta që ti e merë dikon në qafë. Gjo që unë tash kom pas rast të shkojnë kanë në festival edhe munda me orientu sepse bazën kur e mësën me bazë, ajo është ishdut me qenë edhe thirje sot me bona edhe për shkollat, për autoshkollat me ngrit nivelin, e sidomos këtu e panave dijen e poplit tonë. Që spakut ti mësojmë bazat elementare, që mësë lëshojmë njerëzit në komunikacion. Me ditë renditjen, ku duhet, para kus, me gjithë mas pari pikën, ku po shkon e ju veç hajtë. Mirë, po dhe unë të jetu në kësiloj rrethi, ka njëherë edhe makina është si me disponim, që është me disponim ndryshe, vozit ma ndryshe. Shumë e vërtet. Po kryesisht, me kretë shëqnin teme, ata e dinë që unë nuk e toleroj fashizmin në makinë. Nuk përlo, ajo është absurde. Është absurde agresiviteti në komunikacion. Leje, mere taksin. Komunikacioni, ti faktikisht duesh më konë i vendishëm. Po duka po duhet njeri me shprej nërvozën, jem nërvoz diçka tjetër. Shprej nërvozën, shkon gjim, shkon kickbox. Shumë e vërtit, hajgore më baj. Gjithëse, ty atë ka ndodhë në herë më kopën për leo me na ikon në komunikacion? Në fakt, nuk e me ndodhi. Nuk e me ndodhin për arsysë edhe personat e kanë pa familjen moderne dhe të kalurojnë, dhe nëjnej personaj agresiv, dënë me dalë, mase i ndronë vëtë kuptimi, bile që shkakton mu, më shkakton edhe ma shumë nervoz, që i thëmë qka problemi. Mas më pas kondo me thonë në ftyrë njofë në publike, pas ke pas më dalë më rejt, ato nuk e pranoj heqin komunikacion me shprej fashizëm, edhe gjithmonë edhe shoqënis, edhe familjes, edhe rrethit ku jam, gjithmonë ndikoj dhëmë. Nëse i agresiv, qaj e volanin, dilë në nënë tjetër, bënë mua betë, nuk lejohet. Bile ka njerë kur harrojën e mase kur shprejnë e fashizëm, se në këtu jetojnë ka njerë je për gutëse. Normal. Ta kujtojnë, po kështu që botë si loj. Ti kontroloj e vetën edhe kur... Kur ti ki standardet e naltet kontrolës edhe ta lipin të të. Dë më thonë, dikon edhe pozitiviteti në ngasjet të makinës. O shumë rëndësishme, është që njerë duhet me ja ditë halin vetit, kur për arsysë se pasojat e më të mdha, imagino,
se na edhe për shkak profesionit ulumtojmë rrimë njerëz, bisedojmë. Mm-hmm. Shumë tragjike me shkel dikon aksidentalisht, ka momente që nuk I ikin ndeshjeve, aty janë është natyra njerëzore që që ka dhe ndeshje, mirë po, sa ma Ty atë ka ndodhë me pas aksident? Unë kam shumë pak aksidente, shumë pak edhe nuk janë me gabimet mija, gjithmonë që të kalzova që nuk jam, jam shumë... I kujtas shumë. Ka njëherë jam edhe sharlatan në komunikacion, se të ashtu jetu në agresivitet dhe e po. Të hinë. Për gjemë edhe në Shqipni kur shkoj, Shqipni di me u gjetë shumë mira, di, e menaxhon. A duket më ndryshe vozitja në Shqipërinë krahas me Kosovën? Po, secila shoqënie ka edhe formën e vet të komunikacionit. Ti menjëherë kur shkon në Vrenë, ku është situata? Aty në Shqipëri është gjë që nuk mundesh më futën rreth, që ka filluar marrë edhe këtu. Po. Ajo është pikërisht për mos kalim procedurave të rregullta të marrjes patentë shoferit. Edhe ti shën atje për shembull çasja në rreth rrotullim. Është katastrofale, janë atje ka logjik, se është kohë një periudhë 40 vjeçare pa pa patent shofer, pa makina, kur kanë ardhur makinat kanë qenë sensacion. Gjë që te na është absurde se ka qenë një kriterium shumë i lartë, pasi s'duhet me qenë në esencë shumë e madhe marrja patentit. Sa duhet më kuon vetëdijsimi që ka dalë kjo është masi që e merr patentin. Sa teknik. Po. Masi që e me. Tregom ti, thashe e ki marrë mas luftës leje në qarkullimit. Në gjatë periudës familjes moderne, kom shkullu. Për ima? Po regullat e komunikacionit, shenjat këto, ka qenë... I ki dit, ka qenë, sigurisht. Ka qenë vet fakti që i kthesh dhe ideja është që mund është me mësu kretë jetën. Po, vet fakti që ka existu edhe babi që duhesh i dit, regullat se ka thonë njetë kanë me dhvyt, mas e fillim të kërje i rrithë, thua, i s'pëm kësë pëm një mënë. E tregom sa ki vozit të paleje. Nuk kom vozit paleje. Keq, asë ki prej ki kërë në kështë. Kursë në ashtë që atë adrenalin ma ka hek kartingu, si unë konë gati 4 vjetë për ju dhe jetës që marrë me garat. Edhe që ka qene bukra dhe aty e konë kuptu mande edhe këtë punën e izolimit që përmendin për vizat, ka qene rënsishme për munat për ju dhe jetës teme. Me uhtu, me qarkullu. Me uhtu, me pa vetën që qysh bot një check-king në hotel, dhe ti kon klasa 7-8 dhe me kalun krejt të teritori të Jugoslavis, na qeshin me flajt një natë për parat, ne si ti bëjshim matjet e... Njoftimi me pistën e... Po, pistën edhe matjen po, e pozicioneve për mi marë, ma ndej flajshin një natë, me qenë vozitësi fresh, për shushëm. Po. Dhe më thonë shumë një eksperiencë që ditëshme e mirë, që është e parrushme, kam ato diploma shumë, shumë për diploma. Tregom, a ki fitu në herë vendin e parë? Faktikisht, ne kemi pas kartingjet në kampionatin Jugoslavisë ma shumë të Kragujevci që kanë qenë si prodhimi parë, ata që kanë pas Sloven për standart ma italian, kanë qenë shumë atë avansun, mirë po në fitojshme në gudzim, si shoshni që jemi ohë të po. Ti me marë rezikon, në kthesa përfitojshme, se tonë të ishin që me bo milë shumë gazin, mandeja ta desa të nërshin po. Po letë që i thëshim nga përpara duke mi azon të kuj rrugën, se ka aty... Po ka qenë Ernesti Daka, që ka qenë babi vetë inxhinier dhe ka pas kartingin shumë të mirë, i cili në plasman që shkojshim na si grup i Kosovës, gjithmonë arrishim si grup me marrë vendin e tretë në kampionatin Jugoslavis, kurse Ernesti ka qenë kampion 3-4 vjetë rreshtë. Po. Dhe ishim 3 bile-bile, kur ndryshim kategoritë, në të kishim ata i kishim përgatisit. Po na shqiptarëve ka t'ja pësi me qkym, bre. E qkym, po duhet me qenë, duhet me ditë që sporti e ka dhe standardin e vetë. Nuk mujmë na me thonë për ma i lindin që për marrë shembol që e kena krenaria e Kosovës, së mujmë me thonë tash të pezave dhe në parë dhe nuk vinë kushte. Ase i vinë kushtet e punës, i vinë i salë. Na unë e majnë marë kur mërshim pjesë me kartingë, na fillu me marë plasman. Ishtë saniria dhe edhe fillu me investu, po na mërshim pjesë me një partesha, kategoria A, me një shlema, që shetoj ka ciga, që shbetoj tash kësaj të kokës. A i kategoris A, prit ku të kryet dyshi, shka, po apet se apet kishim sukses. Do më thonë na motivin e gjithmonë e kena pas. Shumë e vërtet. Edhe okupimit qëtin me qenë konkurusën që farë do rëthane. Po tash janë bërë 20 vjetë që ka kalu okupimi, është absurde. Jemi qika, si popullat inteligjenta. Jemi edhe di mu gjithë, mu gjindë në për situata. Di. Jemi shumë inteligjent si shoqëni me shumë diapazon të mirë, se ka përjetu një okupim të të mërshëm, kone Miloševićit, ka ditë me e menagju situatën shumë mirë, dhe më thonë, tradita e vetë mbrojtjes është shumë e madhe. Mirë po, në to 20 vjetë e fundit, unë pesoj që veç kemi fillu me e te i kalu edhe mazi që me ndorim balkanike që i thojnë, se
është tranzicion i egër, po tash është duhet më këthy gjonat ka, hej, ka dalë, nëse që kemi talentë. Me që edhe ka fillu, ka dalë. Po më duket që unë jam pakës, ta që i kam përcjellë intervistat e mija, unë jam pakës skeptik sa i përket shoqënisë tonë në çfarë nivel jemi tranzicionit, tu e pa s'paku e ki universitetin që këtë ditë nuk e di kur ka më emitu emisioni. Qëtunën. Qëtunën. Dhe më thoni, kemi dy javdit protestat e arsimtarve, dhe në vend se parlamentarët tonë me qenë 24 orë në punë, se e këtu është ai problemi që ne jemi tu e vazhdu atë pjesën kur regjimi na ka qitë prej sistemit edukimit, njerëzit që mirën në institucione me këtë punë, nuk e kuptojnë dhe është arëndësinë se është problem nacional, thmit pas me dalë dhe ditë në shkollë. Edhe qysh po thonë që bëdojnë me anullu krejt komplet në gjithë përvjetarë? Krejt kë sharlatanizëm që unë muj me e qujt, ka me pas pasoja, pasojat kanë me u pa gjithë ditë e ma shumë, sepse nuk muj me aleju vetës luksin në këtë tranzicion të egrë, ose në këtë vetdije nga ka gjithë liria. Okej, u kryo kupimi, që ka natash? Ajo në qëta arsimtar që që e kanë majtë në kohën e okupimit. Kanë punu. Kanë punu, është pagu 3%, që është pagu, është majtë, bilen atë kohë me marka ka qenë një periudhë që arsimtarë tonë janë pagu ma mirë se arsimtarë serbë. Mirë po, ideja e qasjes ndaj arsimit është katastrofale, plus të e ditë që unë vetë kom qenë në proces të arsimit, si asistente i profesorit Begulli në Akademinë e Arteve, edhe të qenë involvun në këshillin arsimor shkencor, dhe unë e di se sa si përfaqësisht Kosova ju ka qasë edukimit. E krejt këto që pifolim edhe për komunikacion në agresivitet, ka të bëj me jenë lidhjet. Me UPS-in që i thëmë une Universiteti Prishtinës, apo UPS. UPS? Nga buva. Po ideja është që mo nuk kemi na si... Si shoqëni, nuk muj me umë shef në dheja saj që jënë pasojat. U krynë pasojat, 20 vjetë, sot jemi në protesta. Dita 10, 12, së një më konë me gjyrime, se di që më ndodhë, tash jem ka këthena në realitet Kosovës. Welcome back to this reality. Nësme pa parlamentin të debatu, të nejtë, ata duhet me, ata duhet me bujt, ata jemi parlament, deri sot ju gjenë zgjidhje arsimtarve, edhe të rrisim nivelin, cilësin e edukimit e gjëratëve të reja. Nëse ne jemi përshka këtu pupimit, gjërata jeme, gjërata pak ma vjetër, përshka këtë traumave. Po vuni pasoja, po? Nëse jemi të traumatizun, s'ka nevoj thmit. E vërtit. Kaq për politikë. Tash, kaq. Mjaftoj politikë. Kthehemi në realitetin tonë. Kthehemi të realitetit, tregom cila është vetura e ëndrave. Vetura e ëndrave është një veturë për mua. Ma e mira që ki qafë kështu me pasë. Për mu kishë me qenë përshka natyres punës me teatr, me film, gjithmon një farsiloj kombi busi, që duhet më kone, mirë në shkonë me qenë re, me standarde që qimi teknik mirë, edhe une si këshkatrus masiv, me fillu me shkatrus. Se une faktikisht bëj shumë kilometraj, dhe i ha... Me bleni kartë 3-0-0, dhe shka shumë mirë, se... Faktikisht une shfridzoj shumë makinën, se... Në për që ato edhe qka është? Që tash java parë muna mu lidhë, po kur s'ki i garaj, edhe kjeri lëbvedi, edhe me majtë. Kujdis. E të regëm cila është vetura ma e keqja, si pas të jenë? Ma e keqja? Po. Po nështë ma e keqja dhe u shpallë botresht të konë Jugo, që e fillun Jugo e Jugoslavisë. Po. Që një koja pat njësë me ushitë dhe në mëritë. A e din qësh mund është mja dyfishu vlerën e Jugos, në që fëse kishe pasë dhe kishe dashtë me shitë? Po qërë, njën këto emisionet edhe që e pe i transformojnë që ka njerë dhe i qyri, se i transformojnë për i ma bukre, njerës me shije, ka njerës pasionant dhe i kjerëve. Veç jam ushe rezervarin, full benzin, edhe i difishohet vlefta, asë ndryshës mund është nga difishu Jugos vleftën e shqitjes. Po qërë, ajo ka qenë i tentativ se qërë më starojmë një sanë, se këto makina janë aqë kanë emri me dizajnë, me teknikë të makinerisë, sa që janë faktikisht janë bokjere super smart, janë me senzora, janë njerëzit genial, popoj genial, si Gjermante, Angleste, Amerikante,
Ka njerë që bojnë këtë jetën e jetojnë vesh për kerë, dhe me kriju inovacione, më ta ofru komoditetin. Mu edhe dhimet kërë isha dikant që nuk ish dasht me vëzit një makinë të mirë, kërë është aqë e mirë sjellshëm ndaj rrethit dhe ndaj makinës. Se meriton. Tregom sa je i kujdesshëm kështu të në rregullat komunikacionet, a i respekton? Në rregulla i respektoj, jam i kujdesshëm, se jam frigaca këtu e ditë gjithmonë që do që thash... Që si e veç vetë në komunikacion edhe në rrugë? A do në harë jo, në periudhën e fundit, 4-5 vjeqare, dhe unë marë kritika dhe pej familjes teme dhe që jam balkanizu në komunikacion. Je gërsu. Me zonë vatë, gjë, ka erë keshim edhe me vjerë. Lufta për eksistencë. Me mesin teme, se kur e kom të lirë, që edhe në shkollë ka njëherë dhe normalisht që i kom edhe senet shumë negative, ka njëherë në telefoni për shkak produksionit, gjë që është s'ka aty të lërim. Bile merdë mirë para një 3 ditë më dënoj policia. Për që ato do është edhe me dojnë me të vetë, apo të dënojnë policia, edhe për që ka mas shumë të? Mu mujnë me më dënu ma shumë për shkak të rrypit sigurisë në qytetë, për shkak të fimi idealive të shpeta se shpejtësisë punës në prodhim të i harrën, po nuk është që kom marrë dënime, do më thonë kretë jetën teme me pas luftës kom marrë. Ishtë ide nuk e kisa rol lunë rrypi sigurisë? Rrypi, unë jam i bindën që duhet unë, dhe isha shok që vinë prej Evropës që ti thu, po kena më nëmunatë, se qyteti vogël, aje është kulturë, aje është kulturë, aty mujnë me qenë insistus, pse jo, edhe më pëlqe edhe kjo që më dënunë për telefonin, se nuk bënë gjo që drejti ma ka thonë edhe mesa ja me qysh vëzit agjë, të shku pak shtu, pak shtu. Edhe tash ku ishim në shesh gjirimit, ka njeru duke për shkak të thonave me të mirë, po gjithmonë jëmë super kujdeshëm. Në aspekt që zbën heq, nuk ban, të ke fundit ta që ndalë teknikat që mund është me i lidhë, ki pun, dhe me lujtë busy life-in që pithojnë këta, dhe me kësë kom ko, për shka s'ki ko, mund është mu parku, edhe i kryjnë të tyra. Edhe nuk e merë që ofë kërkan. Of course, of course. Për ndryshe, une edhe Armundi, ishte dëshira e Armundit, mos me dalë mu me vetur, edhe me provu me dalë me kry intervistën në kom. Po, aty dashte me bona një strategi... Edhe me provu pakës qysh është ndjenja e këmsorit. Edhe të doj me promovu që nuk është marre me dalë kom, se është një ajon, me kitë nivel të vedijes, me nojnë që sa ma i kjeri, ma i shtrajt, i kalëzën kush je. Pikrisht ka ndodhë nështë që kjo, megalomani në një shoqëni kur ti s'ki rrugë për me pas skire mas pari ekskluzive, gjë që edhe t'hujt e kanë thonë, gjyre është të mundshme në një qytet që s'ka pas parkinge këto e njerëzit me pas kësi pasionin ndaj makinave gatin që me ndori, sa që me elon në ashtë edhe vetën, pa hongër bëgë veç me dalë, sa është marrë një konotacion me kalëzu fuqi, qka është fuqia? Fuqia nuk kalëzot me marka. Forca e bën fuqi, apo? Fuqia mundës... O, Armando! O, Armando! Fuqia na duhet me pas... duhet me promovu imazhet njerëzve me kvalitetet tjera, jo me kvalitetet makinave. Dhe vazhona asat pe promovujmë ecjen në këmbë. Bile, ta që kisha një shëndetit. Pisjash, bi thaj, unë thaj, bile, kisha vendosë nështa me i bo si në Londër me ato ciklet në qendër që zgonë më fut gjithë kush. Se na me pas mundësi në shkojmë edhe në WC me makinë. Kena dëshirë e përdorim si show-off shumë me kalëzu veturën, që së është kurfër kvaliteti, është mund është me pas pasion, respekt për pasionin, po jo e si ozivisht me ta kalëzu nivellin e shëqënis ku je, unë e vetë shkoj ka njerë kur jo me kerë ma të zhlynë, ma i përdorën 10-12 vjetë, edhe në pikë të karburantit dhe më thotaj që ishë bërë artist meksikjeris për të ka hije, që me nënë që vëqë duhet me dalë me Jeep, me X5, se është promovu kjo megalomanizmi i shëtënjës tonë, për ato ma se këmë fillu gati me pas, në është ta jo urrejtje, po jo lakmi dhe kësej këmë zërrije. Do me thënë të i pas ke pasion veç vëzitjen, kështu të veturat e këtu, nuk i pas ke pasion, po le kam për shtypjet e ti. Une për shemëll, ma shumë kom dëshirë me shku në destinacione, sa do të lega me vetur, së është akcesi që dikur do në Monal, Fola, përshë këna, bile, shpesh, kërës për në është shumë e mirë ku të shku, të thoi me familje të jeshen sa shumë, pas kem najtë bashkë,
Për shembull me babin kur shkojmë kanë një shqip, një baba, muhabete. Po shkon rruga për 2 sekonda. Edhe është një vend që jemi mshel edhe masif edhe mundesh me u njoft më thellësisht edhe kohën që ju më e kalu. Unë kam dëshirë, nuk kam dëshirë me shku çaka në relacione të lakta, me aeroplan me asnjë lloj transporti. Ne kemi një marimangë e cila po e merr një makinë shumë bukur të gjithë ata që parkojnë keq. Ja, kështu duhet bëhet buxheti. Se dhe unë e parkoj keq. This is karma. Edhe unë e parkoj keq. Për një me, sa është në kjerë në parking, a ma përpara i ajo që e lënë me një rrugicë që aty edhe në zemë rrugën për një dje. Aty edhe unë jëmë balkanizu, po që, po mundona me luftu, si kur sot që po mundona me luftu, si mësme, kur s'ki punë, s'ki nevoj me marë kjerën, këtë qytetë. Se që? I hubur, e gjithë kam rrinë shpejt. Na kina mi hubë këtu një 7 minuta dhe sa që kam kjo me marimangën ose me karotrecin që i thojnë në Shqipëri. Dhe që qëfar humbje kohesh, ndotë i ambientit, rrinë, konstant, tënë këtë benzina jo kushtanë, bile... E dulë Gjakovari këti. Jo, po nëse është... Nëse punat e ajrit, nëse punat e ajrit, a do ta pagu benzinën? Unë kam dizel makinën që shqyrtin ka hekin. Naftën. Po nëse punat e ajrit, gjysa qytetit ku ti shetu fol, air pollution të këqyrë, këtu është fajtor secili, edhe unë këtu edhe që jam me ty, se tan kët dioksid karboni na jemi duhet bë. Tash më zbuam në duhet tash edhe unë në emisionin tam duhet të promovoj edhe veturat që janë elektrike, që kanë me mbrojt ambientin. Po veç hala se kanë rënë me bleqe ose edhe kësi lloj lloj të trotinetave, trotineta, motorra që bën për kultura motorrave. Njerëz kanë filluar me bë motorra, këtu s'ka kulturë me kqyr pasqyrë për motorra. Çdo ditë verës bilonë kum pasni një Tomas që e blevi motra jeme dhe e përdorëm pak, mandej e ka marrë një shoqe e vetja, me shishe që farë rreziku është, se aj, halja ka shofer që të këshyrë të kesh, dhe thuti shka ka shë. Duhet me pas kujdes për bicikleta. Nuk i konsiderojnë që jenë pjesë marrës të komunikacionit, gjëfse nuk jenë vetura, jenë motora ose bicikleta. Për ato duhet edhe kjo, puna e veturave është me kategori. Nuk mundesh nga traktorit direkt e në GTI. Së me njerë ndodhë, për e dini më ndenjë, duhet me pas punë emergjendë. Duhet me pas punë emergjendë, qepje, shkepje, etc. Kështu që edhe unë jam balkanizuar, për e përdori këtë emision mi bo autokritik vetit, se kur ta shojmë familja e me thonë, ti pëdën me thonë, kur ti vetë ka njerë të kapë. Nervoza. Nervoza se prandaj në kjerë, mundona me s'mi prandaj. E kështu kjerë që rringoti me që unë servest, apo prejtë dejsa të pishët? Aty jam edhe ma katastrofë, për që ato është që është Apolloni, majnë e brader, e merë, e këqyrë, regullan, unë e di, minajtë në sinë këta është vojit, ujit gjamave, qito, edhe benzinin gati gjithmonë harrej, lo, gati në lërë. Ma zhe i marrë do kritika që zbënë. Atë ka ndullë me herë, më të mi të kjerë pa derivate, më të lëjohë kështët në rrugë më të lëku. Në rrugë të lërë këta e kom një farë absurdi që këmë ditë pëse, të e provu edhe sa është në të kuqen, dhe të e lonë, të e rritë në rrugë. Për mojshë e vetën në stres. Publikës që kom për rrëth, qa jenë vetin nalu, që edhe pak. E, qa e kom një të keqe që pritej mu nalë, në relacionet larkë ta. A i gjamp, normalisht që kërë shua vetën, që du të një promovu kërë shua vetën i lodhën urgentisht, në ka raste që mund në po një lodhë. Hap krahun edhe grup edhe e pështon vetëm për 5 minuta gjumë. Edhe kjo është një mësim nga babaj, që e pështë që vini ka e mingu edhe prinderit se shumë e vërtet, ata din diçka përderi sa na udhërëfejnë. Ka din, ka eksperiencje të sore, ka nëmësuar edhe ta nga gabimet, mirë po, prinderit shqiptarë duhet ju them që lëni fëmijët të gabojnë, dhe në atë gabim, ti masaj mund të kesh akces, me i kalëzu që është normale me gabu. Po, zakonin është mësën për gabimit, njëherë mësën... Mi vetë kërët 5 që i duje, mund më arrës edhe 3, po t'jesht i vetë dishën për 3 që e ki marrë. Se, mase kërë me vjetë që shorë, duhet këtë mi qitë librezat me 5 në për Facebook-a. Dhe në rezultatet e PISA-s, ne po dalim të parafunit. Këtu diqka nuk është në regullë.
Zakonisht edhe në komunikacion janë prind. Pastaj buria përdoret në Shqipëri si element që dëmek apo njëhet, pap pap, aki pata apo pap pap, në vend se më thon shenjë tregusa apo tik tik. Kishë po do më jani në të djat. Komunikojnë, kanë formën e komunikimit. Okej. Okay. Ti sa e përdor burin? Në Shqipëri pak më tepër. Opa. Në Shqipëri pak më tepër, se duhet të shpëllon e gadimos çfarë grupe ka. Keni liçe i bukur. Sot që na livritje edhe mjetet e gjirimit. Kështu që ke vëzitje e qetë e mira. Shumë e mirë, faleminderit shumë. Na dolim tash edhe pak ecim edhe promovojmë ecën. Do t'i lëmë makinat të gjithë lëni makinat, mos u ankoni për ajrin. Ajri ndotët atëherë kur ti e përdor makinën vend e pa vend. Edhe djeg karburant, Kat. Ajo djegje karburantit. Po përdorim vetëm atëherë kur kemi nevojë. E vërtet. Çe, këtu tash unë duhet të përkohem në një formë të shohim, inshallah nuk ja prekin ai paraga na i sana mase me marr kritika prej motrës. Po ndryshe ti veturën thashë e përdor me motrën bashkë. Ne gjithmonë kemi pas veturat të ndame, mirë po tash edhe unë duna këdal këdalë më vetëdisu që në është koha të përshëndetem me veturën. Edhe po pashim vetura Citroën e Picasso. Ta promovojmë ecjen në këmb, ecja në këmb. Opa, dhe palim pasyrës kemi. Po. Kjo është ajo. Sa mirë që vendosëm me ecjen. Ai kompleksi i shoqërisë tonë, mbi 32 metra me kallëzu që shka ka ndodhur. Armand, tregom në rolin e këmbësorit. A je i durushëm kështu kur janë shumë makina të kalu edhe anallësh me pritë para semaforit a hinën të këmësion? Si këmësor? Po, si këmësor. Tash edhe tash me qenë se kritikum shoferet, do t'i kritikojmë edhe këmësorët gjithashtu, sepse këmësorët janë bashkë pjesë masë komunikacion dhe nuk është që janë më të vëzdishëm se sa ne popullata tjetër që përdori makina. Edhe ata bojnë gabime dhe unë bojnë gabime shpesh. Gjatë që duhet me përdor vija të bardha, po. Se e kemi pa dhe qashtin e sigurimeve, sa është e fështirë edhe në zebra me qkel të është e fështirë derisa ti i merë përfitime që ka ndodhë. E ty atë ka ndodhë në hanë me të qkel në automjet? Faktikisht nuk e di... Ose më të prej ka shtu? Nuk e rrezikum? Nuk e di... Së po bjena, na? Po së qysh më dhone të kalzova që edhe unë jam... Balkan, që rima shumë në kjartë. A, dhe më thonë... Gjëta dhe pata dëshirë, mi u thonë... Ra, misioni jam e dole me ecë. Inshallah nuk të shojnë shumë beta atë njëpëshëm, e me të nalë ketë rrugës, e siguri e ki problem. Me nalë rrugës, unë e di natyrën e punës teme dhe po. Njërës kanë qepë me folë, normalisht që një ndërë arsyt në ashtë akunë dhe edhe që ajo më kondenzimi kohës, po duhet me mrinë shumë vend. Aj që kur ka nevoj, është mirë me e përdorë. Kur s'ka nevoj, nuk e mirë me e përdorë. Se ka ditë dhe shtuneve ose dileve që kom qefë mërmalli dhe për vëzitje. Edhe është një pasion që e ka njëri. E vërtet. Edhe është një farloj meditime. Edhe është meditim, se ti mu është me shku 80-90 km dhe me nënë për i bën kalkulimet të tuja ku je. Normalisht jo me hi lugave se mund është me bën deshje. Gjithmonë i vëmendshëm. Po qyteti jonë i vogël nuk ka nevoj për shumë makina. S'ka nevoj, se cili na kena qef, se cili ka një kerë. Bile kjo shoku që... E sa kjerë e i keni unë shpe? Po na kemi vlau e ka një kerë, une me Ivonën e ndajmë këtë makinë tash, edhe babi që jetonë në Gjakova e ka makinën, pa i shumitën e kodës Delcom, vetëm kur e përdorë me shku në relacione pak ma flerta. Që kjo është ideja? Faleminderit shumë për intervistën. Unë u kënaqa. Besoj që jemi kom pozitiv. Shpresoj edhe besoj edhe unë. Se njerëzit u pej marrin nga zemrës kritikat, kjo shoqëni, se edhe mësimi me kritikat është një sens shumë i mirë, edhe me autokritikat. Po gjithmonë për shqetësohen emocionalisht edhe politikanët tonë. Kështu që sa ma shumë merë një kritika, duhet me qenë shumë të lumtur ju, dilmosha dhe vajza, që më tëni ta merë një fatin e këti popullin e duar. E është shumë shtirë me marë fatin e dikuj.
Po ç'është interesante unë për shembull kur eci nuk di çfarë bëu me dush, kështu që e kam shansën se kam të vozit bile. Telefonat unë heci krypunën me telefon, bam ndeshje, po ndeshja me kry me kry është më e butë, se sa me kerr. Bile mund të shkoj këtu. Ose kry me tam. Kështu që me dal në këtë qytet, falum. Të vogël, falum, që nuk është i përmasave të qyteteve metropolitane. Metropolitane nuk ka arsye me thonë të me kjo, nuk mund me ecë jo, ose me lujt jetën super busy. Këtu dihet që ka kohë për gjithçka. Mos në pije kafe, mos edhe me brapu. Edhe shpresë që kanë marrë pak më simpinive që Ballkan, dhe Ballkan bile kanë njerë punën e sotit e lëm për mas nesër dhe e mrin. Dhe që në vendet të dha, së mund është milion. Se me njerë dalor që je duke ushtir, në e të që mësë fullerat. Shihemi. Miru pafshem. Në rubrikën Auto News do t'ju tregojmë për veçantinë e veturave të policisë gjermane. Nëse vizitoni Gjermaninë me shumë gjas, vetura më e shpeshtë e policisë që do të shihni është Volkswagen Passat Caravan. Asgjë e veçantë, sidoqoftë kaloni pak më shumë kohë në këtë vend, është e mundur që ju të shihni disa prej veturave më të mahnitshme policore. Në vazhdim ju sjellim disa nga këto vetura shumë të veçanta, të cilat i takojnë flotës së veturave policore në Gjermani. BMW Isetta është ndër veturat më të veçanta. Kjo vetur jashtëzakonisht e vogël dhe me vetëm një derë që hapet me komplet pjesën e përparme të veturës, duke të mos jetë vetur ideal e policie. Por kjo vetur, e cila është përdorur në fillim të viteve të 60-ta, ishte zgjidhja më e përshtatshme. Në atë kohë, Gjermania ishte ende e shkatruar nga lufta e dytë botërore dhe për policinë nevojitej një veturë e lirë, e vogël, ekonomike dhe e cila prodhohej në vend. Porsche 356B Cabrio u fut në shërbim me 23 nëntor 1960 në departamentin e policisë në Düsseldorf. Qëllimi kryesor i kësaj veture ishte patrullimi në autoban. Ky model ishte modifikuar me një rezervuar më të madh për të patrulluar për një kohë më të gjatë.
5 Mercedes-Benz S-klas të modifikuara për transportimin e parave ishin futur në shërbim në vitin 1990 dhe përdoreshin nga Policia Federale dhe Bundesbank. Veturat të tjera që përdoren janë E36 BMW M3 me 321 kuaj fuqi, vetura elektrike Volkswagen e-Golf e cila mund të kaloj afërsisht 200 km me një mbushje të vetme. Porsche 911 Carrera S e modifikuar nga Tech Art me 370 kuaj fuqi, Barbus Mercedes-Benz CLS V12 me 730 kuaj fuqi, ABT Audi R8 GTR me 620 kuaj fuqi, Mini Cooper JSW me 231 kuaj fuqi dhe pak shije amerikane me Chevrolet Corvette Stingray me 466 kuaj fuqi. E ngjarjet fani në komunikacion mundeni mi pa në rubrikën Autofan. Gjithashtu edhe ju nëse keni ndonjë ngjarje që ju ka ndodhur në komunikacion, edhe e keni të rekorduar, mundeni me dërgu në faqen tonë të Facebookut Autowoman me editën dhe ne do e transmetojmë. Të dashur pjesëtar të komunikacionit, të dashur shofer dhe ju shikues të nderuar, kjo ishte tëra që i kena përgatitur për juve për këtë javë, e ju qëndroni me ne, miru pafshim!